Ministrat e jashtëm të BE-s rënë dakord me rekomandimin e Komisionit Evropian që hapja e bisedimeve për anëtarësi me Shqipërinë të bëhet në varësi të zbatimit të reformës në drejtësi dhe veçanërisht të ligjit për vlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Komisionit Evropian është kërkuar gjithashtu të paraqesë një raport për Shqipërinë kur ajo të ketë bërë përparim të mjaftueshëm në këtë drejtim. Korrespondenti ynë Armand Mero njofton. Këshilli vëren pozitivisht rekomandimin e Komisionit për të hapur bisedimet e anëtarësimit me Shqipërinë në varësi të një përparimi të besueshëm dhe të prekshëm në zbatimin e reformës në drejtësi në veçanti të vlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, thekson teksti për Shqipërinë i cili u diskutua sot nga ministrat e jashtëm të vendeve anëtare. Ajo çfarë është për të theksuar lidhet me hapësirën që i lihet Komisionit për të mos pritur kalendarin për zgjerimin, por që të mund të drejtohet vendeve anëtare më parë nëse vëren përparim. Këshilli fton Komisionin të raportojë mbi Shqipërinë përveç paketës së zgjerimit dhe do të rimarë në shqyrtim Shqipërinë kur të jetë kryer progresi mjaftueshëm, thekson teksti. Këtë vuri në duke dhe ministri i jashtëm Slovak Miroslav Lajçak, vendi i cili ka presidencën e radhës së BE-s, në konferencë përshtyp në përfundim të takimit. There is a clear stipulation that the Ka një kusht të qartë, ne nuk do të kemi nevojë të presim raportin e arshëm të Komisionit në pranverën e vitit 2018. Will come out spring 2018, but there is a clear commitment of the Commission to Por ka një angazhim të Komisionit që të informojë apo të rishqyrtojë ecurinë e Shqipërisë sa më shpejt apo kur të ketë përparim të prekshëm. Pra unë mendoj se ky është një rezultat i qartë dhe pozitiv dhe se Shqipëria duhet të jetë e kënaqur. And I do think that Albania can be satisfied with that. Ndërkohë këshilli kërkon që vendi të vazhdojë me zbatimin e 5 përparësive kyçe të identifikuara që në vitin 2014, duke rikujtuar përfundimet e mëparshme të këshillit, përfshirë ato të dhjetorit 2015, këshilli thekson se zbatimi i qëndrueshëm, i gjithanshëm dhe gjithpërfshirës si të 5 prioriteteve kyçe duhet të garantohet përpara hapjes së negociatave, nënvizohet në pjesën për Shqipërinë. Pikat e tjera ishin një përmbledhje gjetjeve të raportit të Komisionit Evropian, ku sërish një theksi veçantë vjetër në sistemin e miratimit të reformës në drejtësi. Reforma mbetet kyç për shtetin e së drejtës dhe mund të jetë transformuese edhe për fusha të tjera, theksohet në tekst, ndërsa Komisioni ftohet të intensifikojë angazhimin e vet teknik me Shqipërinë në fushën e shtetit të së drejtës. Në pjesën për Shqipërinë theksohet gjithashtu se dialogu i qëndrueshëm dhe konstruktiv mes qeverisë dhe opozitës për reformat që lidhen me integrimin evropian mbetet kyç për avancimin e mëtejshëm të agjendës së reformave dhe çon vendin më afër BE-s. Kjo do të jetë një rësie të veçantë gjithashtu për finalizimin e reformës zgjedhore në trajtimin e rekomandimeve të OSBE-s në një kohë të mjaftueshme para zhvillimit të zgjedhjeve për të siguruar që ato do të mbahen në linjë me standardet ndërkombëtare, theksohet në tekstin e diskutuar sot nga ministrat e jashtëm të vendeve anëtare. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.